O Allahi gani mirë. Allahi është i madh, mos u habitni se njerin e drejt. Edhe Zoti e run, jam konë n'xhami at ditë dhe ju kum lutë Allahit me m'i falë gabimet. Edhe Allahi më shpëtoi se isha sot i dekt. E mërë vllajam. E se dini që as po muj flej, as po muj ho, as po muj pi, as duk, Zotit nuk jem. Krejt koma po m'dhem. Qëtu krahi m'kanë mytë. Kryt, shtu s'muna me flejt. Por mas nuk muna me flejt. Shtu s'muna me flejt. E për ata i falënderoj shqiptarët e mi, vllazët e mi. Para se ma vdyli, nuk ka dorë për asnjë shqiptar. Të të kanë, kaj, pa marrë parasysh Shqipnisë, i Maqedonisë, i atjetit, unë s'kam dorë për shqiptar, nuk rrehi shqiptarën e. Unë jo për vete. Qa me bo ti dhe se në shkreti? Qa ku me bo i shkreti? Qa ku me bo, që kallëzëmi? O, vlo jam, a pe dini që njerëzit po kujtojnë që parja o gjithçka, po parja nuk o gjithçka. Zoti është, Zoti kofshi falë. Hajtë se kena Zot. Mos u habit që ka Zot për të tonë, si për ty, si për mu, si për ato. E ko pos taksirat, do aki edhe s'kemi që me bo. Këta janë shqiptarë.